Vendimi i parë ekonomik që pritet të marrë qeveria Rama 2 është zgjerimi thuajse në të gjithë sektorët kryesor i programit 1 miliard dollar. Në thelba i ka bashkë investimet me privatin në sektorët jetik, si infrastruktur, arsim dhe shëndetësi. Ish-ministri i financave Arben Malaj e vlerëson këtë nisëm, por ajo duhet të mirë menaxhohet pasi mbar dy risqe. I pari ka të bëjë me eficiencën. Unë them që risku kryesor do të jetë eficienca. Çfarë rezultati ekonomik dhe social ato do të prodhojnë? Pra në qëfëse infrastruktura e bërë në një pjesë të vëndit, ka disa indikator që duke mbaruar kjo infrastruktur, rritet kaq mundësia për akses në tregje, përfiton kjo pjesë e komunitetit në nivel vendor dhe kombëtar, kjo duhet parë me shumë përgjegjshmëri. Dërsa risku i dytë lidhet me rritjen e borxhit publik. Ta ndihmojmë rritjen ekonomike me më shumë investime, por të mos e vrasim rritjen ekonomike nga borxhet në rritje. Ky ekuilibër, për shkak të bashkëpunimit të Ministrisë së Financës me Fondin Monetar Ndërkombëtar, është vendosur të ruhet duke vendosur disa kufizime të sipërme. Është një proces i cili kërkon sa më shumë profesionalizëm dhe përgjegjshmëri, dhe mbi të gjitha për zgjedhja e projekteve është një përgjegjshmëri, pjesë e përgjegjshmërisë të qeverisë, ku këto projekte do të aplikojnë. Sa i përket reformës institucionale, Malaj thotë se diskutimi për qeverinë e vogël nuk duhet të fokusohet tek numrat e ministrive, por tek tre komponentë të rëndësishëm. Një, sa përqind e taksave shkon për të mbajtur aparatin administrativ? E dyta, sa e madhe është qeveria në raport me atë që shpenzon, jo atë që mbledh, sepse brendat e borxhi, sa përqind e GDP-s? E treta është që ne duhet të shikojmë qeverisjen e vendit të madhe apo e vogël në raport me ambientin e biznesit. Dhe unë besoj që këtu qeveria duhet të tregoj eficiencë maksimale, sepse kjo ndihmon dhe rritjen ekonomike, kjo lehtëson edhe mbajtjen e stabilitetit financiar. Pra, sa do shkurtojmë procedurat, sa profesionale duhet administrata? Me betimin e qeverisë së re në parlament, kryeministri Rama pritet të sqarojë në detaje edhe programin qeverisës të kabinetit për mandatin e dytë.